Ministria e Shëndetësisë ka bërë publike shifrat e fundit sa i takon situatës së koronavirusit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 3366 testime, janë 81 të shëruar dhe 14 raste të reja nga 6 raste që ishin dje. Fatkeqësisht janë edhe 2 humbje jete në 24 orët e fundit, ndërsa dje ishte vetëm një viktim. Ministria e Shëndetësisë ka bërë publike shifrat e fundit për sa i takon situatës së koronavirusit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 3366 testime, janë 81 të shëruar dhe 14 raste të reja nga 6 që ishin ditën e djeshme. Fatkeqësisht janë edhe 2 humbje jete në 24 orët e fundit, ndërsa dje ishte vetëm një viktim. Rastet pozitive të konfirmuara janë identifikuar në këto bashki: 2 raste në Tiranë, Malësi e Madhe, Memalia, Skrapar, 1 rast në Shkodër, Durrës, Fier, Devol, Tropoj, Prenjas. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, betejën me COVID-19 nuk e kanë fituar 2 qytetarë, një qytetar nga Tirana, një qytetar nga Durrësi të moshave 69 dhe 74 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shprehen ngushëllimet familjarëve të ndjerëve. Në 24 orët e fundit janë shëruar 81 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 128.907 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në spitalet COVID po trajtohen 43 pacientë, nga të cilët 5 pacientë janë në terapi intensive.